Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Armando Klogjeri duket se po e shijon mjaftueshëm daljen nga spektakli më i famshëm në Shqipëri. Ai në një video të postuar në Instagram këndon një këngë për balukat e ballit. Nën video ai shkruan: "Këtë këngën do e kërcej me Jorit Deli në Las Vegas." Duket se miqësia e tyre do të zgjas edhe pas daljes nga shtëpia më e famshme në Shqipëri.